Ja kush është këngëtarja që mbështeti hapur Luiz Ellin në koncertin e saj. Të shumë të kanë qënë VIP-a që pa diskutim kanë dhënë opinionet të tyre në lidhje me Big Brother VIP Albania 20 preferuarit e tyre. I njëjtë ka qënë dhe komenti që ka bërë Aurela Gace në koncertin e saj të mbajtur ku ka treguar se nuk ka patur shumë kohë mjaftueshëm për të ndjekur Big Brother VIP Albania, por pa diskutim që nuk i ka shpëtuar trendit në TikTok, Instagram dhe pa diskutim që i preferuar i saj është Luiz Elli. Me qanë shkodran, Tana e Ban ka thanë Aurela Gace në koncertin e saj duke treguar edhe njëherë tjetër hapur mbështetjen që ajo ka për këngëtarin shkodran.